Pa mje të rënda, shqiptari përplas 27 vjeçari në mes të Athinës e fluturon disa metra në ajër. Një aksident i rënd ka ndodhur pas ditën e sajntes në Athinë. Një 27 vjeçar turk ka humbur jetën pasi u përplas nga një makinë në zonën e Volyagmentit. Hiriu, duke dashur të kaloj nga një ranë e rrugës në tjetrën, të rriqet zvarë nga një mjet që drejtohej nga një 26 vjeçar me origjinë shqiptare. Si të shihet, semafori është i gjelbërt për mjetet që duan të kthehen majtas dhe gjithashtu për ato që lëvizin drejt në rrjedhën e sipërme drejt varkizës. Këmbësori ecën mes tyre dhe brenda një sekonde një nga mjetet që lëvizin drejt e godet duke hedhur disa metra larg. Aksidenti ka ndodhur pas ditën e sejntes në orën 17 në kryqëzimin e Poseidonus me Ermou në lartësinë e Volyagmentit. 27 vjeçari u dërgua në Askelipo ku u shpalli vdekur.